Dhe jo vetëm që kam votuar të njëjtën, po unë jam i bindur që do votojmë prapë të njëjtën parti politike. Jo, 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 Tani- jo, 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 jo. Jo, do t'ishoj. Të dashur miq, jemi këtu në Ballsh dhe thjesht nga që ishim erdhëm shpejt, po bëjmë një xhiro këtu në Ballsh në pedonale dhe zotërinj që ishin ulur këtu, po bënin muhabet, më panë donin të diskutonin me mua. Thirrëm, jo. Se ata për politikë po flisnin. Tani, ajo që bën përshtypje është që se po diskutonin ku i kanë fëmijët, me çfarë merren tani, këta janë në pension të gjithë. Pjesa më e madhe e tyre fëmijët i ka jashtë. Fëmijët ku i keni fëmijët? Ku i ke fëmijët? Unë ja kam Amerikë, ja kam Greqi. Ti ku i ke? Ah, të Greqi. Greqi, ja këtu. Pensionet i kanë 50 vjet. qesharake. Sa ke pensionet? Po ma 300.000 lekë. Po si dalë? 300.000. Ruja me 150, ë? Po sa ke pensionet? 250. 170. 35 vjet.